Kënga e Donaldit një kundër përgjigje për këngën e Semit. Ditën e dieshme, Donaldi ka publikuar këngën e re Nuk Jem. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sigurisht nuk munguan as aludimet se kënga i dedikohej Borës. Ditën e sotme, fansat kanë zbuluar një detaj tjetër ku kënga duket si një kundër përgjigje për këngën e Semit Mos u kthe. Aso kohë u përfol se kënga Mos u kthe tregonte historinë e Borës dhe Donaldit. Në një frazë ajo thotë: "Nisu edhe shko tek zemra tjetër që të pret." E ndërkohë kënga e Donaldit thotë: "Merr ma zemrën se nuk kam një tjetër." Pra thoni, mund të jetë thjesht një rastësi?